kryeziu ka realizuar gol për skuadrën e Prishtinës. Ja tani Irarxhondiar, perfekt gol ishte ky. Ish lojtari skuadrës Ulpianës pak. Ja Onjar. Super gol nga Iran Junior. Asgjë nuk ka mundur të bëj portieri Leon Koçi këtu. Simi nga Jashari, pranimi topit dhe menjëher goditja nga Iran Junior, kërceu pak top.